ndërruar ju që po na ndiqni. Dueli final mi Discordoni dhe Jugit fillon tani. Jugi, mor, kop, piramide egjiptiane. Mere këtë letër se do të duhet. Përse ma dhe këtë letër kajba? Ba dhe që të fshi bythu kur të vete në shpi? Po qepe ma atë go Jugi dhe fudha dhe letër në tek. Sepse do të duhet shumë para monstro që ke përballë. Kajba! Po nuk më hyri në pun kjo letra do e bërdor si letër për në banjo se s'ka masë shpi më kam baruar. Mbaruat ju pederastat e qelbur? Ti që në ruke e këputur nga zinxhiri. Po u kati të vesh në të bubit. Në qonë në të bubit po munde. Ky qenë ka nga të qenë që i ka shpëtu bashkis. Duelist, trazoni kartat e njëri tjetrit. Trazoj letrat mirë Jugi dhe kujdese mos i prish ku i trazon. Pushore që mbuqe se diun si ti trazoj. Fillojnë duelin shkardata. Të fikim një qik dritat. Më lejo të prezantoj dhe një mikun tënd, Jugi. Ha? Ue, më ka vajt vënë për shkollë. Ku mutin jam këtu? Kush është ky? Po këtë, a e nje? Këtë e njo kush është. E kam njohur në Tinder, kishe një adres goce. Sikur ta dija që ishe pederast i ndyrë. Unë jetë në fush, kurvën ti me bazike. E shikon zagar, kam kurva unë, si jam si ty. Kajba, mos të ngele të kjefi, por plakën tënde kam kurvën time të preferuar. U thëras, vromanjari në sulj. Vromanjar, ka shoj e kurvën e Jugit. Ti që nga cmon kurvën time bazike, do të ra me ceremonikë të ndeshje. Unë aktivizoj i linje demokratike. Qel nga vari kurvën bazike, par le efektit të kurvës ajo si e familjat e saj në fush, sakrifikoj kurvën dhe familjarët e saj dhe të rast zhatipun e kuq. Tani ke për të ngoru si qënd. Zhatik sulmoj këtë kromashin. Ndalo pak aty ti pederast. Unë si janë në fush, zogu në ramushit. Rada ime tani. Ramush, haje zhatikun e Jugit. Ky Jugi ka zhapiku më të lollu, asgjë s'di të bëj, sa vjen e ikën prap. Ku është zhapiku Jugi? Se nuk për shome, dhe bëj mirë të fitosh, se dhja shes organet ati që ke nga mbrapa. Piru a shkoqet, nuk ke pu me këtë ti. Ore, mos e gjithë gjalli im ti se njënë shumë me mua. O trap, unë jam ti, po kur ti ishe i vogël. Pse ngeli gjithë kohë s'ka që rotë, Jugi djalli? Buqe kur të mbaroj dueli ka në takim e plakën tënde, kështu që mos e zjatë shumë dueli. Hë? Po ky, s'la me mama e kurve pa bredhur. Unë vë dy letra bythë për pjetë dhe mbythë turnin tim. Bëhu gati të shitesh për organe, Jugi! Mash mundin, këtë të më bësh. Unë s'jel prap në fush, zogu në ramushit! Qikoj e morë se sa zogë të bukur kam. Po tani, qëfar të bësh, Jugi? Qikoj morë pederasin dyrë, ngella vetëm kash. Pjesa tjetër ka hypur majtë zogut. Zhapik të djefsha mu sojnë të se gjithmon më kellu në barë. Ramush, shfarose Jugin dhe si jo me mua fitoren. Ka shansë një kordo si të më mus mua. Unë aktivizoj letën që më dha kajba. Eo, po këtë budojmi që me e bërdoj letën të në kotë sa bërdo talë bësën janë dhashtë. Jugi mora i matë, ta dhasha të letër sa për do talë me ty. Med vërtet e përdore. Po dhe unë po talë të bythën se s'kam dërmën të fitoj me letër në tënde, kajba. Unë tani do s'jene loj një letër të shkërdhyer. Zotin më të shkërdhyer nga të gjithë. Të madhi njova! Jo, po kuj kurvar, kreshti ti bythën që për me jovajnë. Jova, qofshin dëruar dhe respektuar që në ndryqon ditë tonë më të zeza. Si motin e fore në fusha të? Gjithë se si, për hejsh zogun tim nga fusha. More fund zagar, jo vash ka përdhe këtë qënin. Dhe një surm tjetër dhe ke për të marrë fund. Kordon, duhet të prulesh para të madhit një ova. Eca ty, ushtu dhe i besimtar tjetër me Jova. Jova shpëtoj jetën time, tani shpëtoj dhe jetën e Jugit. Jugi, tani po shet, por dhe Jova i ti. Jugi, nuk kam baruar me kaq. Faraon, përgatitu se çfarë nuk pret nga i poshtërsira.
Planifikoj lëvizjet e radhës. Pusho ti bole se jemi i vogël. Su bole ti tregosh arat babaj. Shuqëria aty mos fol se do të lëshoj zaganin dhe të presi koqet e ti shesi. Bjeri koqet këtu se më duhem. Ti them ti jap koqet e mia të marr ndonjë lek? Apo jo çse mund? Ato më duhen për vetën. Yugi, ti mendon se vetën ti je besimtar i Jehovajt? Po mos ja fut portës tani. Unë sjell në fush Jehovajin e gabelve. Qi vajtëm pas kanë hargjin Jehova. Me cilin Jehova bjet jemi në tani? Jehova jonë s'ka të krasuar me atë Jehova Gabel. Si thua brazer? Mos mendo se mund të mundin Gabelët a shkollaje. Ju qikojmë tani se qëfar do të ndohë. Nuk pres në një gjë nga Jugi ose dhe i koklo që është. Unë me zi shikoja këte Jehova në tim, këj koput njën a bënd dy Jehova në fush. O të duhet të beson në Jehova të fitoj këtë duel që i dhjef sharatës në këti qenjë të mundi që na opa vale na obo peshjesh. Unë voj një letër me byth nga djedhi. S'ke për të fituar dot ndaj meje, Yugi. Përgatitu se kam për të sjell prap zogun tim në fush. Dhe dhe ushqera mushin me mishin tënd. Do t'jap të mishin poshtë. O, thras në fush, qurret e gabelve. E po që vaj të ndona zëndë një sëmundje me këto që nasjet kjo kromashi mutit të fush me to qërë dësira. Përdor edhe këtë që i bën brek e bë. Dhe jap Jehovaj tim qyre gabeli që të bëhet mi fort. Mendo se ke përfituar dueli ndaj meje me këto sekrecione me këto gabele. Jehova, iq me asysh të të shplari. Shumë buku ju, nga hove qyret nga kofa tani. Zoti gabel, meri qyret mbrapsht tani. Në i qpif jo i qif. Nuk më mund dot mua, Yugi. Nuk fiton dot ndaj gabelve. Ja dhe shumë të fuqishëm. Me këto që pash tani këtu, s'do më hahet bukas për një javë. Unë si jenë në loj Ludina magjistarin. Ludina, bëj magji gabelit. Edhe të shmënd e si që të shmëndur edhe vet. Kënduar në një erpinjshve. Jo. Mere sulli më rapsht. Griu më i Ludina se të dojnë në brekët në shesh. Yugi më i laper moshkull, nuk fitohet më njështu si polun. Nuk je më rejloj si kulushi më në gjimnoz, ka ladim fal më rëllan më janë zisha jetën. Qa thua më i Teja, të ka zën gjinde, në luanin bash më rëllan nuk e luajtën me Yugi. Pushon jo pederasa, se është rada ime. Unë aktivizoj rilindjen demokratike. Dhe sjell në fush, zogun më të mirë prej krejtëve. Hajde meru prap me zogun e tunus tani. Zogu më i mirë për krejtëve, shkatroje Jehovajin. Nuk e prek do të Jehovajin tim ti. Zogu im tani ka fuqit shkatroje dhe zotat. Qfar mutin? Pa i zvarani ku si u shfaqa ty. Zhapiku imi kuq shfaqa gjithmon ku nuk ka më shumë nevoj për të. Zhapiku përcëlloj pëbythën e vetë dhe shpëtoj pëbythën e këti zotit të shkërdyje. Tani kemi dhe zhapiket besimtarët Jehovajt, ec aty. Yugi sa vjene pa më pëlqen tani. Dhe plaka jote më pëlqen shumë kajpa. Pa e fus prav zogun brenda. Kësa e rave do sjell zogun e ramushi duke kënduar. Da kap do i këng të judhi bakës. Un do i kik të behar me plakin e kajbës në himar. Do këndoj këngën e Irinit. Këndona, bilbil, këndona, këndona. Ku kam mësuar të këndoj kjore, në marrë me dhi? Zgjona, këndona. Që më njështë i mishu si që këndon kjo. Pas kësaj këngë, zoguim do bëtë mi fuqishëm se kur. Dhe mos më quaj më kordon, se ka memin Marik. Në regu, do të flasë Marika. Unë aktivizoj letrën vrima në gjoks. Qenë ka letër me origjin vlonjate. Qfar ke ndërmen të bësh me atë? Unë me këtë të sakrifikoj Jehovajin Gabel. Jo Gabelin tim. Po tani qfar do bësh tjetër? Tani me sakrifikimin e qyret e Gabelve dhe Jehovajin Gabel, Jehovaj ti me fuqi që s'ka bil kurve t'ja kaloj. Kyndër sirë për e përdo me mirë se unë Jehovajin. Vapshet të sëmës tani Marika. Se qa më fut në syja i qifsh. Po kjo har i gjuhë mundit, nuk ti të vdesi, more.
O zotri, mund të ma shpjegosh si mundi nuk vdiqe nga Isulën? E po unë se kam kot këtë letër që shpëton jetë njerëzisht. Asë mos të shkojnë dërmën të këndosh prap. Mos kede ndo një letër me Aurela Gacan? Aurela s'diti bëj bilbila të këndojnë. Ah, sa i dobet që je, Jugi. E humbe të vetim shant që kishë me pikin infinitet i olajt. Po të isha unë aty të një do të kisha fituar. Ti kaj pa të ruan bolet se vetëm lafeke. Të pashe dueli që bërëm bashkë sa na indrite. Shko dish të bëth, Ramush. Stella unë të na djek është bëthën ti. Unë sakrifikoj ujkur e cëriku dhe jo vaj. Dhe sjellë Magjistani Zezak. Tani Rudina me Magjistani Zezak në krah nuk di të ndalet fare. Ti bësh llogarit apo dhe ti si Basha? E di sa pik Karamushi im dhe Rudina jote? Di të bëj llogaritë sa herë kanë bërë me mamin tënd. Jepi, shoj edhe një herë kurve në mutit. Mami tënd o kordon, jo vetëm që ka bledhur me mua, sa i ka dashur bytha, po ka bledhur edhe me Joy. Ti u gjeke fajn se vetëm nxorra atë. Më thotë kam gjetur një kurv me 20000 lekë. Tona qinë në neve tani këtë më duket. Si arrite të futë që e brenda meje ty? Si ke vënd ta bëthu se ande më duke se të është futës. Do hakmere për këtë gjë. Unë aktivizoj qeta e partizanve. Tani do i qdo letë që kam në dorë, në fusha dhe në pako dhe do i sjetë gjithë njërës në fushë si partizanët. Tani shkoni partizan dhe mi dhe shduke një Ramushin bashkë me kordonin. Jo, ti smundesh të fitosh do të ndaj meje. U nuk një humbje. Rutina dhe Magjistari Zezak, jep një goditje finale. Të lumë të pushka Zezak e të lumë të bytha Rudina. Po e ndjeja koma për zëjnësën e ti. Dhe që vënd po e ndjen? Oh. Kje nga shoku që njoha në Tinder? Jam i lumë të që shpëtova prej ati monstres. E mba më në atere si u njohëm në Tinder? Po, më kujtohet. Kishe vër një emër goca e lezeq me otërë dhe pasi bëm një orë mua betë të thash në tërgo në i foto hot dhe ti më tërgove foto shalët e tua gjithlesh. A ty e kuptova unë që ishe qunë me adres goce. Ta e ishë këtë gjaketën se po bën si vapë. Mos dëgjova gjë shalun? Të thash që po ndjej akoma Mariku. Unë kam akoma edhe një pikë jetë dhe mund të vazhdoj duelin prap. Po nuk i dhe fund duelit, do ta shpërndaj numrin e ato grupet plus 18 në Facebook, po ta bëj aty është numër gocë. Po jap fund këtij dueli me ndeshmëri dhe krenari. E hëngri vërtet presioni rrota. Jo, ju pederastat e mutit. Shqyt që doli djeli të ngrohej minçi. E fitum duelin. Mirë që ullet ti se ngele varur si ketë. Hey Jugi, tani që e fitove duelin, nga do nga e apësh drekën. Do ju qojt e fishermani në fjerë, ta ajnë i levrek Karpatë. Jugi, do të tregoj një sekret. Unë jam fan si madhi Noizit. E kam bërë dhe tatuash. Shikoje. Ue, sara jena hau, ti hau, para ta që nuk e din. Quna, ky ka qenë gja gjithë kohë zbitqim. Jugi, mos bëj prov ta lësh me kaq. Bëj disa ka pushim dhe ktheu përsëri të bësh ndonjë duel. Këtë lloj dueli siç ti bësh vërtet. Po më le të bëret prap me plakën tënde, jam dakord. Të jap unë numrin e plakës time?